Vlasim më gjërësisht me zotin Shqiprim Arifi, sa i përket zgjedhjeve në Serbi, kreu i komunës e Preshevës. Zotin Arifi, ju përshëndes. Përshëndetje juve. Dhunë, si që ndoqem edhe nga kronika për të ndalur në komentimin e saj, dhunë për para KQZ-s, do hymë në grevurie, nuk i njohim zgjedhjet, janë manipuluar, beson se do të ketë anullim të zgjedhjeve, dhe si arritit fiton të Vučić sërish me 10% më shumë. Pyetja interesante, a do të ketë anulim të zgjedhjeve ato në GD, kjo është kërkesa një herë opozitës, do të shohim si po zhvillohet, çfarë janë provat e tjera tjera, por që ndodhin këto gjëra në Serbi nuk është diçka e re për neve, sidomos për mua jo që sa vite mirë në zgjedhje, është një çështje e zakonshme që ndodh në Beograd, është një çështje e zakonshme që ndodh në tërë Serbinë, ka ndodhur në tenën e Luginë të Preshevës, ku është përdorur dhuna në dy vend votime ku pastaj janë votuar në shumicë aty, janë mbushën kutijet në shumicë aty në ndaj Kamberit. A është diçka që fatkesisht i them këto është normale kushtimisht. Pra do ta shohim si do të jenë zhvillimet, unë besoj nëse ka prova të shumta siç po paralajmëron opozita, atëherë do të kemi probleme, do të nëse edhe shkon deri në përsëritjen e zgjedhjeve, nuk e di se she grevurie. Kjo është çështje të cilën kam qysh me komentu, unë për veti nuk e përkraja së njërin as tjetrin, sepse si njëra si tjetra jam të njëjtë. Me që e një më mirë situatën, do më thënë, a përshkallëzohet situata deri në grevurie, duke e njohur le të themi më mirë situatën politike aty? Ok, është vërtet, unë e kam ndjerë paralajmërimin, por nuk e kam parë ala veprën, ta shohim tash në ditët në vim, nuk kam mundësi si me konfirmua apo jo. Më rëndësi është, apo shof, unë është që opozita nuk është fare e kënaqur me këtë zgjedhje dhe kam mbështetjen edhe në Bashkimin Evropian sot raportuese për Kosovën, von Kramon, edhe ja ka reaguar në drejtim të zgjedhjeve në Serbi. Unë e tham pinga perspektiva ime, është diçka e jashtëzakonit që është ndodhur këtu në Serbi, se çdo herë ka probleme në zgjedhje, çdo herë ka manipulime, çdo herë ka vjedhje vote, çdo herë ka edhe presione të ndryshme në Serbi që sa vite me radhë. Pra, ndoshta ka ardhur fundi, do duhet më ardhur fundi, por për mua fatkesisht është një çetër fakt shqetësues sepse tërë spektri politik në Serbi është një spektër i cili është radikal gjatë nacionalist, do thot jam krejt pro-Rusijës, jam krejt kundër pavarësisë e Kosovës, jam krejt kundër të drejtave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës, dhe unë nuk shoh zgjedhje pas zgjedhje në një përmisim fare, jo, unë po shoh vetëm për kërzim. Zoti Arifi, po kush janë progresistët atëherë, se vetë Vučić thot që janë progresist, a ka aty njerëz të kthjellët intelektual cilët bëjnë pjesë në politikë dhe pranojnë realitetin gjeopolitike, pranojnë le të themi shtetin e Kosovës, duan të kenë marrëdhënie të mira me shqiptarët, sa parti ka të këtilla dhe sa vota kanë marrë? Unë e di që vetëm një parti është që e ka që këtë qëndrim edhe aja nuk e këtë cënë Pragu në Serbi. Pse thot Vučić që ajo është progresist, ajo mundet me thonë që vetës që është demokrat, ajo mundet me thonë vetës shka mas. Ama që ne që jetojmi këto në nëllëheqen e këtije Vučićit, edhe që e përjetojmë diskriminimin pandër prerë, që jemi edhe të pasivizuar në mënyrë selektive, që na u kanë spastru nga regjistri civil vetëm shqiptar, sepse nuk i kanë të drejtë të njëjta sikur serbët në Kosovë, ne mundim të thonë definitivisht që as nuk është progresist, as nuk është demokrat, edhe për këtë arsye shqiptarët në Luginë të Preshevës ndjehen si qytetarë të klasës së dytë në këtë qytet. Pra, çka thuhet në një anë dhe çka është vërtetë në anën tjetër ka shumë dallim. Ja, kuptoj. Zoti Arifi, për të ndalur edhe tek votimet në Luginë, por edhe më gjerë. Tirana ishte më diplomatike, le të themi, pra votoni shqiptarët. Prishtina ishte më e drejtë për drejtë dhe ishte, le të themi, me disa nota kundër jush, donin që të votojë zoti Kamberi. Pse Prishtina kundër jush? Çfarë ka ndodhur? Pse janë krisur këto marrëdhënie? Por Prishtina ose vetëvendosja ose Kurti nuk është vetëm kundër mua, është edhe kundër Tiranës. Nuk është vetëm kundër Tiranës dhe meje, është edhe kundër Ali Ahmetit në Maqedoni, është edhe kundër një pjesë të spektrit politik në Maltezi, është edhe kundër Blinkenit, edhe është edhe kundër Escobarit, është edhe kundër, ka qenë kundër planit Franco-Gjerman, dhe pastaj ka ndryshuar pozitën, ka qenë edhe kundër asociacionit, po sot e kanë pranuar asociacionin, pra e kemi një Prishtinë apo një vetëvendosje e cila mendon se bota sillet rreth atyre dhe ata kanë
atë monopolin në drejtësi dhe në kuptim edhe në të vërtetën dhe kjo bën atë të pa kalkulushëm në gjitha sferët. Gjithashtu, kurti dhe vetëvendosja janë të ideologizuar që dojnë të ekspandojnë partinë të tërë në gjitha trojë shqiptare për të marë timonin e shqiptare në përgjësi në rajonin Shqip Foles dhe kështu që në këtë drejtim ata kanë zgjedhën Tervila të cilët janë kamberi edhe nuk mujtën me bashkunu me persona si mua të cilët janë në qëndimet të tërë të qarta dhe të cilët thirën në Tiranën, të cilën thirrën në shtetin Amo, të cilën thirrët në intereset mbar kombëtar shqiptare e jo të një partie të caktuar që është vetëvendosja. Dhe për këtë arsye duhemi kuptuar dhe sulmet të cilët bëhen mua apo Edi Ramës, apo Aliametit, apo kujt do të qoftë që është kundër vetëvendosjes, që i bëhen në rrjetet sociale apo edhe në qendrime publike, sepse e keni në krye të kryeministrisë së Kosovës apo në krye të vetëvendosjes një person i cili i pëlqen kjo që po bëhen sulme ndaj meje, i pëlqen kjo që po bëhen sulme ndaj Edi Ramës, përkundër në anën tjetër nëse nuk i kishin pëlqyer, ai kishin parandaluar, kishin bërë thirrje publike, kishin bërë ftesë ndaj antarësisë së tij apo edhe ndaj militantëve të tij që të ndalen, edhe me thirrje në unitet. Zoti Arifi, për të kjo pikë me që endam kësisoj situatën, disa akuzohen si pro-serb, le të themi, duan marrëdhënie të mira me Vučićin e të tjerë e të tjerë, ka artikuj sporadik që dalin në media, disa të tjerë thonë që ne kemi flamurin e shqiptarizmës. E sheh një ndarje të këtillë dhe si i sheh këto akuzat për pro-serb? Tek tuk janë bërndaj jush, janë bërndaj Edi Ramës, janë bërndaj Ali Ahmetit, si i sheh këto akuza? Qëndrojnë, sa qëndrojnë? Po, në qoftë se e marrëm të kaluarën, na e shohmi se të gjithë të cilët nuk kanë pasur argumente politike, të gjithë të cilët kanë përdorur pronarin si mjet për të sunduar, e kanë përdorur edhe akuzën për trati. Apo jo? Po. Vetëvendosja është ekspert për këtë. Në komunizëm të ju në Shqipëri, kur ka qenë komunizmi, ka qenë në qështu që është palë dhe kështë tratar, për edhe është publikuar, është liquar publikisht. Pra në ka kur një fardalimi, aktualisht, unë publikisht mundohen të me linqojnë. Njëjtë edhe me Edi Ramën, mundohen të linqojnë Edi Ramën publikisht si tratar. Por ata të cilët e bëjnë këtë, ma shumë e tregojnë psikologjin e vetë të tërë që e projektojnë tek nesh, se sa ne vetë. Po aty në teren, zoti Arifi, çfarë ndodh? Pse nuk mund të bëhen shqiptarët bashkë me një listë? Pse, çfarë e pamundson? Cilat janë konfliktet që keni? Po, shumë e thjesht, në 2020 kemi qenë një listë unifikuar e cila është njohur si Marrëveshja e Tiranës. Tirana në mënyrë diplomatike ka mediuar një proces para zgjedhjeve parlamentare në 2020, ku kemi rezultuar me këtë marrëveshje dhe kemi rezultuar me tre deputet. Për pak në ka ikur edhe i katërti. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi është që mërënda kohës Kurti është bërë kryeministër. Dhe mërënda kohës Prishtina, pra, vetëvendosja dhe kryeministria së bashku kanë investuar në login të Prishtinës për të pas servilat të cilët implementojnë politiket e saja të vetëvendosjes, jo politiket e tonën të partive politike këtu në login të Prishtinës, po të vetëvendosjes në Prishtinë. Dhe në këtë formë, për interese shumë personale, kamberi, pastaj është aliancuar me vetëvendosjen dhe ka përdorën politikat në Kosovë, pra në kryeministri, por edhe financët në kryeministri, për të forcuar pozitën e tyre këtu dhe për të shkputur nga ajo marrëdhënia edhe marrëveshja e Tiranës. E kuptoj. Apo kuptoni? Zoti Arifi, ajo që shohim ne si nacionalizëm në Tiranë, apo në Prishtinë, apo në Shkup, ndoshta është pak ndryshe në Preshev, jeni më në kontakt, jeni partit politike aty, kanë dinamik tjetër. Madje edhe mbajtje e flamurit në Preshev, besoj se ka kostot e veta, ndryshe nga që mund tjetë në Tiranë, apo që mund tjetë në Prishtinë. Gjdo të thotë të jesh pro-shqiptar, letemi në Lugin Preshevës Bujanovs Medveq. Qfar kuptimi ka në gjykimin tuaj, si kryetar komune, por dhe si politikan? Tjesh i rezikuar. Me qenë pro-shqiptar, me qenë jo nacionalist, por patriot shqiptar. Patriot. Se ka dalojnë. Unë e quaj vetën si patriot shqiptar, jo si nacionalist, sepse nacionalistët nuk shohen, janë ekskludues, janë njerëz të cilët nuk i dojnë
qerat kombojt, të qerat kultura, e qera. Pra, unë jam patriot shqiptar, unë qëndrojnë ata në identifikona me shqiptarizm, foli shqip, dhe mundohona politikët komtarët të shqiptarët, mi i supportu, mi i shty edhe mi realizmë. Ja? Nacionalisti këtë nuk e bërë, nacionalisti përçan, nacionalisti ekskludon, nuk i do komo të huja e tjera tjera. E në Lugin të Preshevës, kur je një shqiptar i cili mundohet në mënyrë patriotike me mbrojt vendi, me mbrojt poplën e vetë, edhe si politikan shembol, jetë jeshtë i rezikuar, spaku represalet shtetërore të shtohën, duesh më paracit në përgjygje, duesh më paracit në përpolicia, duesh je i përcjellur, dënohësh me loj-loj forma, ajo në ato financiara apo edhe qera, do thot është thjesht një jetë që është e klasës e dytë edhe e tretë, je në të njëjtën situatë që shkanë qenë shqiptarët në Kosovë atëherë, në vitet e 90-ta, sepse që ato politike të viteve të 90-ta vazhdojnë të implementon në Lugin të Preshevës, sikur se mos më pas ndodhë lufta e Kosovës, sikur se mos më pas ndodhë bombardimet e NATO-s, fare, vazhdojnë të implementon. Kështu që thjesht shqiptarë në Lugin të Preshevës, atë mundohesh të mbrojsh identitetin tonë, mos me leju me u asimilu edhe me u pasivizu, është një sfit, është një luft për mbijetes, e cila është e paparë, mos haroni, unë jëmë lindë dhe jëmë rritë në Gjermani, unë që 10 vite jetoj këto, dhe jëmë në politikë, është e pabesueshme për mua, sepse kurse kam përjetuar këtë ndjenjë në Gjermani, ja? Edhe për këtë arsye, edhe më e dhëmshme, kur pastaj një kryeministër si Kurti, shkon të ne dhe bon përqari. Po është edhe më e dhimbshme, kur sërbët në Kosovë i kanë të gjitha privilegjet dhe financohen nga shteti i Kosovës dhe në atë formë sa që ja paguin rrymën, ja? E të ne nuk dërgojnë pak pare, edhe ato pare që a i dërgojnë që do të 2 milion përfundojnë të në korupcion lokal, është shumë e dhimbshme, edhe është e dhimbshme, më në haru neve, edhe më në lonë në mëshirën e Vučićit dhe Sërbijës, a gjë ku jeni ju në Tiranë, apo në Prishtinë, apo në Shkupë, ku do kohë. Qoftë se i haroni shqiptarë të Luginës e Preshevës, pra që janë skajet e Trojave shqiptare, atëre keni haru edhe qendrën tuaj dhe rrezikohet me kohë me siguri. E qartë, faleminderit për këtë, për kujtesë zoti Arifi, kënaqësi biseda me ju. Ju falenderoj. Faleminderit.